Kryebashkiaki Shkodrës Shkodrës Voltan Ademi ka reaguar përmes një postimi në rrjetet sociale me mënyrën se si investon qeveria, e cila sipas saj, edhe pse ka derdhur miliona euro këto vite në Vlorë, ajo sërish përmbytet. Në qytetin bregdetar, vepra më e rëndësishme e Partisë së Rilindjes është lungomarrja e famshme. Vetëm pak ditë më parë gjithë shqiptarët e jo vetëm vlonjatët e panë se ku kanë shkuar milionat e euro investime. Pas disa minutash përmbytet i gjithë lungomarrja. Kjo është prova më e mirë dhe më e qartë se çfarë bëri Rilindja në këto 4 vite në Vlorë. Shkodra këto 6 vite nuk ka marrë asnjë investim nga Rilindja e Tiranës. Kjo është e vërteta që e di Shkodra dhe Shqipëria mbar. E megjithatë, fal mirë administrimit si një familje madhe me të ardhurat e veta të qytetarëve përmes taksave që vazhdojnë të jenë më të ulta në vend, kemi investuar në rrugë, trotuare, hapësira gjelbërta, ndriçim, kanale kulluese, qendra shëndetësore, shërbime sociale, shkolla, ambiente sportive. Rilindja ka të vërtetuar me prova edhe gjyqësore tashmë se jo vetëm nuk është më e mira, por është më inkriminuara, më e korruptuar dhe hajdutja e zgjedhjeve, sepse vetëm kështu Edi Rama mund të marrë pushtetin pasi shqiptarët nuk e votojnë. Prandaj largimi i Edi Ramës dhe klikës së tij është prioritet dhe emergjencë kombëtare, përfundon Ademi komentin e saj.